Kushti i vendosur për Partinë Socialiste nga kryetari i grupit Demokrat Gazmend Bardhi, që do të votonin heqjen e imunitetit të Sali Berishës në rast se do të plotësohet kërkesa për ngritjen e komisioneve hetimore, mori përgjigje negative nga majoranca qeverisëse. Edhe pse në konkluzionet e Bashkimit Evropian thuhet qartë se dialogu politik mbetet thelbësor për integrimin, zëvendës kryeministri Abelinda Balluku i mbylli derën e dialogut parlamentar. Unë nuk besoj që kjo është një negociat, që nëse ata vinë parlament për të votuar, ne duhet t'japim komisionet hetimore, pasi të gjitha këto kërkesa bie ndesh me qëndrimet e gjykatës kushtetuese. Dhe ju duhet keni parasysh që Partia Socialiste, grupi parlamentar i Partisë Socialiste, ka dorëzuar tashmë një draft për amendimin e ligjit të komisioneve hetimore. Por, për kriteret teknike të kërkuara nga Brukseli gjatë procesit screening, qeveria ka një qasje më pozitive. Në mbledhjen e Këshillit të Ministrave u miratua projekt ligji i ri për prokurimet. Synon digitalizimin e gjithë procesit prokurimeve në Republikën e Shqipërisë, kryerja e vlerësimit automatik të plotësimit të kritereve të përgjithshme dhe të veçanta për kualifikimin e ofertuesve në fazën e parë të para kualifikimit, si dhe zhvillimin e sistemit dinamik të blerjes dhe ankandit elektronik, duke përdorur teknologji të avancuara digitale, por edhe inteligjencën artificiale. Qeveria shqiptare ende nuk ka një përgjigje përfundimtare qëndrimin që do të mbaj Greqia e cila e ka kushtëzuar hapin e negociatave për grup kapitujt e parë me betimin e kryebashkiaku të zgjedhur të Himarës, Alfred Beleri. Nuk e kam një informacion në këtë moment çfarë do të bëjë Greqia, jemi të gatshëm për hapjen e negociatave. Me 14 dhe 15 dhjetor, liderët evropian do të vendosin mbi zgjerimin e Unionit dhe integrimin e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Orët e fundit po shfrytëzohen për negociata me Athinën nga Kancelaritë Evropiane me shpresën se do të mund të influencojnë mbi vendimin e Greqisë.